Majoranca insiston se me aksionet në veri është vendosur një sovranitet me funksionale i Republikës Kosovës në pjesën veriore të shtetit. Kemi atje 4 kryetarët, thonë se janë dhe policia, por kemi edhe prezencën e këforit dhe thuaj se në sheshe në rrugë në pjesën veriore të Republikës Kosovës. Kajtazi, bë mirë që si shtet ndërmorën këto veprime në veri, si që është të pa koordinuara, kryeministri është përgjigjur dhe opozitës duke thënë tash arrestimet a do t'i bëjmë me koordinim, a pa koordinim e tjera tjera, duke se ka pasur një edhe një diskurs relativizimit të kësaj situatet, se çfarë po ndodh edhe sot në veri. Tash për me komentu, është absurditet në vete, me thonë të drejten, për me konstatu se është rritë shkalla sovranitetit në pjesën veriore. Është absurditet. Ne nuk pretendojmë, Kosova nuk pretendon të jetë shtetë policor, Kosova pretendon të jetë shtetë demokratik, dhe vetëm si shtetë demokratik, Kosova mund të integrohet në BE dhe NATO, që janë synime strategjike të Republikës së Kosovës, dhe pa të cilat shtetësia e Kosovës është e breshtë, është fluide, dhe duke ndërmor masa të këti nivelli, duke këthyra atë pjesë në një fond të shtetërothimit të pa shpallur, në një atje mungon vetëm të shpallja orës policore e gjëra që e përcjellin. Gjëra që e përcjellin. Ajo që duhet të ofertojmë, jo vetëm kjo qeveri, po të gjitha qeverit, duhet që në çdo variant të kenë ofertën e demokracisë në atë pjesë veriore, dhe vetëm me ofertën e demokracisë ajo pjesë integrohet në kodët të Republikës Kosovës, për arsye se sërbet e Kosovës nuk, përpos asaj që nuk jetojnë në shtetin e Sërbisë, gjithat të tjera i kanë më mirë se në Sërbi. Të gjithat të tjera i kanë më mirë se në Sërbi. Edhe punësimin, edhe jetën e lirë, edhe të ardhurat, edhe gjitha janë më mirë në Serbi. Shto një komponent tjetër që në pjesën veriore është shteti Serbis që të terrorizon popullatën sërbe të asajane. Në pjesët tjera të Kosovës, ku sërbet jetojnë në shumicë, jetojnë në mënyrën ma komode të mundshme, zhvillojnë biznis pa problemë, zhvillojnë aktivitetet të tyre të përdishme, UNESHO-n, Gjilan, sërbet janë qytetarë të barabartë në të gjitha aspektet, frekuentojnë lokalet të cilat i frekuentojnë shqiptarët, bëjnë biznise, zhvillojnë jetën e tyre, do thotë nuk kanë asë një pengesë. Të gjitha pengesat që paraqiten pjesën veriore janë pengesat të cilat i kryon shteti sërbë një artificiale dhe të cilat ka një qëllim. Sërbia dëshiron që atë teritor ta ketë në sovranitetin e vetë. A shënë një situatat pa parashikushme politike në pikpamje të sigurisë? Tani prej kur ka fillu kriza në lufta në Ukrajinë, me thonë drejtën, ne nuk paraqesim do një faktor asë Serbia nuk para që do një faktor në sigurien rajonale, për arsye se planet për ta vërzat një deskalim të më shumë në shkallë më të gjërë janë të gatshme. Dhe NATO posedon kapacitetet të mjaftushme për të ndërmarë çfarëdo veprimi që do të shkaktonte probleme në këtë aspekt. Mi po,
ne duhet të jemi të vetëdijshëm që të sillemi me përgjegjësi, për arsye se ajo që ka zhvendosur në Ukrainë është çështje e cila ka lëviz themelet e rendit botëror. Bram ka qenë një lajm trishtus, kur është bënë një lajm publik se një Putini ka dhënë urdhër që një raketë balistike të armatosët me koka bërthamore dhe të jetë në qenë gratishmërie. Kjo është trishtuse për ata që e kuptojnë se çka do të thotë ajo. Ndërkohë qeveria e Kosovës, presidentja, nuk duhen të sillen me komoditetin me të cilën janë duke u sjellur deri sot, që në çdo moment, në çdo hapësirë që ti kontribuojnë politikës së kaosit. Oferta, dua ta theksoj edhe një herë oferta Se e pe thu vetë. politikës së kaosit, Kajtazi, kush po Pra i kontribon politikës së kaosit? kushe, pra Kryeministri dhe presidentja e Kosovës? pa tjetër, pra arsye Si? se çdo veprim që ka ndodhur pjesën veriore nuk ka prodhu asnjë efekt pozitiv përpara kaos. Le të ma thotë dikush që është prodhu ndonjë efekt pozitiv. Çka ka fitu Kosova prej gjithë kësaj deri më tani? Ka fitu Kosova ndonjë pikë në arenën ndërkombëtare? Kemi ne ndonjë gatishmëri të ndonjë shtetit i cili thotë se ja, për këto që është duke bërë Kosova, ne do ta njohim Kosovën, kemi ndonjë investim kapital gjatë kësaj kohe për shkak kësaj që është duke ndodhur ose për shkak të kësaj politike që është duke e zhvillu qeveria Kosovës, ka ndonjë indikator pozitiv që i ka ndodhur Kosovës prej kohës kur kanë filluar të zhvillojnë këto aktivitete në pjesën veriore. Në analizën e mazhorancës, shteti është forcuar, për brenda dhe për jashtë, si asnjëherë më parë. Tani ata duhet të thonë diçka. Ata duhet të thonë diçka. Ata le të përmendin një indikator se sa është forcu shteti, se sa është forcu sovraniteti i shtetit, ne jemi duke parë nga fakti se atje është duke qëndrur rendi dhe ligjin është duke e mbajt këfori dhe uleksi. Policia e Kosovës është tërheqë, edhe është tërheqë me vendim qeverie. Është tërheqë për shkak se, jo për shkak se është bërë një deeskalim i situatës se është tërheqë ajo. Mi për shkak se është jo funksionale.